rrish aty dhe do të më shikosh teksa digjem. Është në rregull, sepse më pëlqen si dhemb. Do të rrish aty dhe do të më dëgjosh teksa qaj. Është në rregull, sepse e dua mënyrën si gënjen. E dua mënyrën si gënjen. E dua mënyrën si gënjen. Nuk mund ta shpjegoj çfarë është vërtet, mund të të tregoj vetëm si ndi.